σημειώτη διηγήθρα. No obstant, vostè no ha preguntat un portfolio inicial, però ara també que dues de les classes indicades de GIF, el motiu que s'ha de GIF, és que per tal, per exemple, les pistes de GIF, per aquest impacte que ha tractat molt a Sicília. Per timo de l'astre, per demà pies, hem d'activitat o se n'ha de revisió, per moment, tot un nou pacte fiel, per tant, de corda, per tant, de boa, que activitat de cap altre succès en el món són tot i, Pentru ea tânie propieche, putând de coadă în activitatea totiera, ca anii de mediaspor, medicațion, bărgată, gulime și tare cu domnul. Tot pies, în medicațion de diasporos, practicii pe mână, în orice când ai arat, emigrațione, bărgată, gulime, diaspora, ca în părpașcă, de rezolvită tu ea tu. Por, ai omul e părpașcă, care tine, ești ce orice că coni iube sotă. Kjo që kërkojmë ne, kjo që kërkojmë gjithë shqiptarët, është Shqipëria e bashkuar, shqiptarët të bashkuar, është Shqiptaria. Pra ndaj, edhe lëvizja krahët e Shqipës duhet konsideruar si lëvizja, sepse në kuadrë të lëvizjes për diasporës, edhe shqiptarëve kudo, qëtë në trojë teknike, qëtë në edukacion, pa jashtë Shqipëris e trojë shqiptarët, janë lëvizje të një anshme ose të pjeshme, të gjitha bashkë përbëjmë lëvizjet e diasporës, apo lëvizjet e shqiptare të troje etnike, pra të lëvizjet e shqiptare, që që të ulemi pak me këmët në tokë. Lëvizja krahët të Shqipës, apo dhe shdo lëvizje tjetër, të ulet pak me këmët në tokë. Janë pjesë e lëvizje e shqiptare, nuk janë lëvizja shqiptare. Sepse lëvizja shqiptare është të rësia e lëvizjeve të tërë shqiptareve në Shqipërinë Londineze, në Kosovë, në Ilirit, në Preshev, në Sanxhak, në Malvizin, në Qamëri, në Toskërinë Mindore, në ngullimet shqiptare që ka rritur prej 600 vjetës dhe më shumë, traditën, kulturën, gjuhën dhe ngjyrën kombëtare. Shqyrë, kur jemi mbledhur këtu, flasim për atë pjesë të lëvizjes që ne këtu mund të organizojmë dhe të bëjmë, për atë pjesë të lëvizje që krahët e Shqipës përpiqet dhe mund të bëjmë, por jo për gjithë lëvizje shqiptare, nuk mund të flasim dhe nuk mund të bëjmë, sepse jashtë kësaj sale ka qindra mijë intelektualë, ka qindra mijë patriote, më të mirë se ne, më të aftë se ne. Ashtu që nuk mund të pranojmë vetë vetën dhe të mohojmë të tjerët, por pranojmë që jemi një pjesë e lëvizjeve dhe për të pranuar, për të imanuar dhe bashkuar me gjithë lëvizjet e tjera, sepse pranojmë të bëjmë dhe të jemi pjesë e dëshirës dhe ëndrës të madhe të bashkimit të shqiptarëve. Që ëndra të fëmijëve tanë t'jenë ëndra të bukura dhe të shqiptarisë të përjetëshme. Doja të thosha që thoni lisën mendimin tuaj, është e pakët të vidit thonin për përshëndet, lini përshëndetjet, se nuk ka ko që të gjithë ka pak të flisnin nga një farë mendimi, nga një farë ideje. Unë jam këtu, jo si pjesë e krahës të Shqipës, po si pjesë e asaj shqiptari, që bashkë me ju, bashkë me gjithë të tjerë, brënda Shqipëris, në trojët etnike, në diasporë dhe në emigracion, të ndikojmë, të japim pjesën tonë, shëmbullin tonë, natyren tonë, për të ndikuar në shembullin e shqiptarëve, bënjen e Shqipërisë së bashkuar. Dhe kjo gjithë do të ndodhin, sepse ky shembull është vërtet shembulli i shqiptarëve, dhe Shqipëria është e bekuar nga Zoti dhe do të bashkohet. Shqiptarët do të bashkohen. Por ky bashkim është e mira të vi përmes paqes, përmes prosperitetit, përmes humanizmit, përmes bashkimit, që ëndrat e fëmijëve tanë mos të jenë vetëm ëndra, por të jenë të realizueshme dhe të besojnë në përjetësinë e trojeve shqiptare dhe shqiptarizmës. Sepse shqiptarët në Ballkan dhe kudo në Evropë, jo vetëm që kanë sjellë civilizimin, por janë i vetmi popull që nuk kanë ngacmuar krenë tjetër, që nuk kanë sulmuar popull tjetër, por duan përmes paqes dhe zhvillimin bashkimin e tyre të natyrshëm, bashkimin e trojeve shqiptare, të atyre trojeve, po shumica janë shqiptarë.
kjo gjëdije prej shekuj, kushtetarët nga Sanxhaku në More kanë përbërje etnike të pastër dhe sot dhe le të bëjnë këta popull në shtrirë brenda hapësire ardhmen e tyre. Por të parë se i përkrasin gjakut Ilir, gjakut Pelaz dhe gjakut Shqiptar. Nuk ka grekër, grekët janë Shqiptar. Nuk ka serë, shumë e serë dhe atyre këtemi Shqiptar janë dorëgjinën Shqiptare dhe mbretin e parë të tyre e kishë Shqiptar. Po këshu dhe në Trojët e Mores, të Çamëris, të Toskëris Lindore, të Atikës, të Livadjas, dhe të Ishuve, të Itë, të Speces, shumica përbërë se ishte, është dhe jetë Shqiptarë, sepse 92 ka 100 kapetanët e revolucionit që romantikët e Evropës e quajtë të Grezi, ishin Shqiptarë. U dhejsi kësa e Livizje, Plaku i Mores, Todor Bilguri, e gjitha ta, Boçarët e Lehesët e, Gaskarina Bukulina, gjitha tjerë ishin të gjithë Shqiptarë. Por, romantizmi Evropës, për të shkëputur një pjesë nga perandoria e ngordur, Osmane, atëherë, krijoi një shtet romantik të gënjeshtër dhe duke kërkuar në përshtresa të asaj toke ose të popullatës dalin shtesëzime vetëm shqiptare, kulturë vetëm shqiptare, sepse aty akademia, shkollat, universitetet, gjykatat në formimin pas revolucionit të gjitha folën shqipë. Nuk dua të ndalem, sepse për të folur për punën e shqiptarizmit, se cili nga ne, jo vetëm unë, që ndofsha për pjesën njerëzit më të kulturuar të këtij vendi, por të gjithë ne mund të flasim me orë dhe ditë të tëra. Por ajo që është më rëndësishme, kudo që vemi, kudo që jemi, të japim prapje të fjalës shqip, të mësojmë këto fëmijët tanë gjuhën shqip, që është gjuha e Zotit, gjuha e Pellazit, gjuha e Naimit, gjuha më e bukur e botës. Të përhapim kulturën, të bashkohemi vëllezër me vllazë, të shprehim dëshirat tona për bashkim dhe të japim përpjekjen qoftë minimale për bashkim, sepse bashkimi sjell shumë privilegje, sjell shumë fitime, treg më i madh, popull më i madh, shtet më i madh, dhe me bashkimin e shqiptarëve paqja në Ballkanin përmevon është e siguruar, sepse shqiptarët nuk janë popull që sulmojnë, por janë popull që zhvillojnë, janë popull që duan lirinë, demokracinë dhe zhvillimin e kësaj hapësire. Faleminderit shumë. Ju uroj të lëngjari të mba, me që nuk gari të ndjekë të gjithë dhe të dëgjoj mendimet të gjithë. Por, ajo që do kini në konsiderat, është që ju jeni një pjesë e vogël, ju jeni një pjesë e vogël, por shumë e mirë e antetarisë, me dëshirën e madhe që kini. Do dhoni gurin tuaj në themelin dhe përpjekjen për zhvillimin e përpjekjen dhe për bashkimin kombëtar, për mes patjes, prosperitetit dhe humanizmit. Ju përshëndesë.